Derimu sot janë grumbulluar rreth 400 euro nga shitja 20 kopjeve nga thesari arkeologjik i Muzeut të Kosovës, mjetë këto të cilat i u dedikohen fëmijeve të sos fshatrave të Kosovës. Kopjet e hyneshës në front të vendosura në një vitrin po ofrohen për shitje përmes ekspozites e cila është vendosur në sheshin Ibrahim Rugova në Prishtinë. Përveç hyneshës janë të ekspozuara edhe eksponantet e tjera të cilët qytetarët e Kosovës nuk kanë pasur rastin t'i shohin më herët në ambientet të hapura. Drejtori i Muzeut të Kosovës, Skënder Boshtrakaj, ka thënë për Tribuna Channel se kopjet janë pjesë e koleksionit më të madh të Muzeut të Kosovës, i cili ende nuk është kthyer nga Beogradi. Të ekspozume janë replika, kopjet një koleksionit madhë, i cili fatkeqësisht ende qëndron i pakthyer në Beograd, për të në është kthyer vetëm një eksponat e dashur rajon Hynesha në Fron, dhe ky eksponat është po ashtu në shitje, ka kopjet të mjaftueshme që i ka prodhu Muzeu i Kosovës dhe mjetet janë të dedikume për SOS fshatrat e Kosovës. Ndër të tjera, Boshtrakaj u shpreh se ky është një rast i rrallë jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajon, sipas tij, kjo vitrinë do të ketë mundësinë të prezantohet edhe në përqytete tjera të Kosovës. Po është rast i rrallë jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajon, është një projekt në testim, dhe të shohim si po funksionon Prishtinë dhe pse jo, ndoshta vitrina do të ketë mundësinë të prezentohet edhe në përqytete tjera të Kosovës. Gjatë kësaj ekspozite, vizitorët do të shoqërohen nga ciceronët, restauratori për t'u informuar mbi përmbajtjen e ekspozitës, procesin e konservimit, restaurimit dhe reproduktimit të materialit muzeor. Kjo ekspozit është hapur me 23 korrik dhe do të vazhdoj deri më 1 shtator.